televizion, shef Britney Spears dhe Paris Hilton, si dhe demokratin Barack Obama. Tre figura që për shtabin e John McCain janë të famshme dhe me pika të përbashkëta në karrierë. Spoti ngacmues i ekipit të McCain shoqërohet me pyetjen për Obamën. Ai është njeriu më i famshëm në botë. Por a është gati të udhëheq? Dueli verbal mes dy rivalëve për shtëpinë e bardhë ka vazhduar pasi në kundër përgjigje të këtij sporti, Obama thonë se veterani i luftës ka një emër qesharak dhe një fytyrë që nuk i ngjan as pak atyre të presidentëve të tjerë, imazhet e të cilëve i gjen në kartë monedhat 5 dollarshe. Obama nuk është i shqetësuar për krahasimin me Paris Hilton dhe Britney Spears dhe i tha hapur rivalit të tij, "Kaç ditë të bësh?" Ndërkaq, disa anëtarë të komunitetit në Gjerman në Shën Petersburg të Floridas kanë ngritur zërin në një tubim, duke kapur pothuajse të papërgatitur senatorin e Illinoisit. Njëri prej tyre u shpreh Obama nuk po adreson problemet e këtij komuniteti dhe kandidati për president i desh ca kohë që të formulonte përgjigje. Në fund, senatori përgjigj me thirrjen për bashkëpunim me Amerikën. All right.